Tarifa për qytetarët që do të kalojnë në rrugën e kombit do të jetë më pak se 5 euro. Edhe pse nuk është shpallur ende emri i kompanisë së përzgjedhur dhe as tarifa e sakt, ministri i transporteve Edmond Haxhinasto u shpreh se aktualisht komisioni po diskuton elementët e fundit të kontratës me kompanitë, ku përparësi do të jepet interesit publik. Mund të them që në këtë moment po realizohen disa sqarime me për ofertën e kompanive, shumë shpejt do dali komisioni me një vendim për sa i takon cilësisë së kësaj oferte, e theksoj cilësisë së ofertës, interesit publik saj, nëse ka interes publik apo jo, tarifa është 9.5 euro. Në lidhje me informalitetin në shërbimin taksi, Haxhinasto tha se mbetet një shqetësim. Ai kërkoi një koordinim të punës në mënyrë që të vendoset a rregull në këtë sektor. Me qëllim që ky shërbim i rëndësishëm që i ofrohet qytetarëve të jetë sa më i rregulluar, të jetë sa më i sigurt, të jetë sa më cilësor dhe me koston e duhur. Shqetësimet paraqiten që formaliteti vazhdon. Kjo është një detyrë që qëndron përpara nesh për të realizuar akoma. Kreu i dikasterit të transporteve edhe njëherë bëri thirrje për përdorimin e taksimetrit me qëllim shmangjen e abuzimeve.